Po vazhdoj vlogu në shtëpi mbas disa kohë, nuk e di ku e kam lënë. Vura qerpikët. Që është presej të duken. Edhe këtë përgatitje së përgatitjet e dasmës më kanë masakruar. Nuk e di si ta mbledh veten. Tani vin njerëz në shtëpi, unë do ik në Pogradec, ora është 8. Duhet ik në Pogradec se nesër kam videoklipin në Pogradec. Kështu që unë do nisem sot që nesër të zgjohem edhe të bëjmë gati atje të fle videoklipin. Por, jam që në mëngjesin këmp, jam shumë e lodër, edhe aman jeta do vazhdoj. Do vazhdoj, e me këtë lodhja, që është për një ditë të bukur gjithë kjo lodhja, ja vlen, kështu i them vetes se të duroj. Të duroj. Edhe do shkoj në Pogradec, shifemi atje. Po bëjmë gati për videoklipin, vetë. Se jam nga Korça, jam kërnace, nuk shkoj t'ja plek parukerve. Kam tezën time si parukerit private dhe u leva vetë. U, jam po gradit, harova t'ja u them djarë, e rritë më bërë. Freestyle nga Anzela Koli. Falë që i për lëvë. Rapper. Anzela is a rapper. She came to my... Kjo është kushuririm që është, sa vjetë që është Bruno? 16. 17. 7 do bërë, 17 do bërë me 7 o që kemë. Se, e në mina. Ute. Polshim. Polshim, mirë të që. Për një muaj, për një muaj. Ue sa bukur. Sa? Farë. Të e mo. Vela. Qa bën? Në tuaj. Servitje po bëj. Qa bën? Servitje po bëj. Ej, Nobro, jo. Nobro. Subscribe në kanalin e Nobros. E automatiko. Ne stikite, theli dhe një. Kipa, theli dhe një. Kipa, theli dhe një. Kipa, po shërte një ashtë. Pa dok dhe kinesike. Ama dhe një. Kipis dhe një pas pasit. Mërë. Kërë jemi në shpia në herë, kështu rëdallën. E si që thamë, shifemi nga Pogradeci, që arritëm dhjë në darkë vonë, nuk e di nga radjet e gjysë arritëm, po janë futëm gjumë, që ishim gjithë ditën dhjë kam, u lodhëm, edhe tani, u ljeva, vetë. Edhe bërra dhe flokët, edhe do vishëm, edhe do ikëm të bëjmë videoklip. Edhe motra ime u bëgati, vetë. E di që është më e bukur, se unë nuk keni nevoj të më thoni. E di, ka motërën e bukur. Të duja jemë të bukurë. Të duja jemë, pa pak më e bukurë e lanë. Ja, t'ju të regoj edhe aqë pamja sa duket nga liqeni. Dikur këtu, se këto është pjerë tezës, duke i gjithë liqeni. E tani normalisht nuk duket, e duket ajo pjesë aty. Aqë. Paguan shpiti gjas me... 10.000 euro për shembol për pamjen, se ke liqenin mbrapa, kënde ande, op, të fusën një shpi para, shef, kom shion. Edhe shpresojmë që kom shu tjetë e mire mos bej gjara që nuk duhet të shofëm. Kuptani? Kuptani. Edhe një qik i bukur. Po ikëm në drilon për videoklipin! E shikoni si jam? Tu, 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 tu! Eci me më thot që zdo më japë me lek, ta dini gjithë janë dëshpën ta gjithë. A ti të gjove veç shpundit. Okej, tani? A ti bërë në do foto. Tani, unë do bërë i këshu. Bra. Po, flokë të rutullojnë? Po, ka rutullojnë. Okej. Prandaj. E me gati? Po. Një. Dë. Zjarë. Koma. Ja. Se vë. Se do të bërë i këshu? Rinje juve, si që ishte rrë aty. Hello i këtit, hello i këtit. Ajde t'jo rëkuesh dhe një kulatë që t'jitë. Aty. Shiftu. Kulatë, shkur temë. Apo t'i bejkë shumë e dorë. O klip. Edhe me dorë bukë. Okej. Foto. Po ti paguesh ti? Jes. E mirë, shumë mirë, bravo. Vazhdo, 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 vazhdo. E prishe fare, dhe.
Vete, qa bëllë ti thoje? Tyli? Edhe një dorë këshu. Hajde. Ju e bëja një këshu me dorën titër, me të gjaftën. E këshu, këshu. Hajde, putu një uve një. Hajde, putu. E mo. A, bravo. Të fejën dhe. Një, dy, tre. Kape, kape. Ok. Fotografi që kemi marrë është super. Po të ndigjoj. Nuk kuptova. Shumë si knaqët, knaqët se po kanë polion me walkie-talkie. O, wakotaka! Tak-tak-tak! Si jeni që pa? Mi! Ela, çfarë bën atje? Çfarë do bëjmë tashi? Po me Gigi baby. Na. Mama. Nuk e gjave, nuk e gjë. Po! Gigi, Gigi. Më rimani se s'është gjave. Merë. Po çfarë gjeti me torë gjuse torë? Qa kemë e të... Si shte gjeme? E më të të se kape po se shte gjati! Po unë kam kamerën! O Klajdi, si e the atë lafën dhe keq? Malakizmeni. E se po mbaj shka kam e quna. E, velo, qupa! Qupa velo, velo, velo! Ajde futemi po shvelos! Qa thuame? Nuk e vete koka. Kaloj, mbaj në tonë. Lajdi, qare është Angela? Ju, qare është, qare është prap? Mi krija, krija dhe gjotë inde. Kume? A ty! Mo, po, po. Ta marrë video, ta marrë video. Iku me vërtet. A ty është? Kue? Sa, sa? Ajo është qërusja titra, i rovë të fustali që vishë. Mo, klindi. Pse do të mësosh lafët e keqe greqisht? Jo, i kam mësuar, nuk është se du t'i mësoj. Kus t'i mësovi, Angela? Ti, Angela, babi otë, babi Angelës. Babi im? Po, po të ndigjohë t'u isha unë, thash, qa thot kjo, më thanë, Bruno Shavi. Aha. O, lak. Në me qarë do një? Një, tre, kujt. Si, e fillon tani Angela, përshëndetje. Unë jam Bruno, jo Angela. Jam këtu me klientin këtu. Hello. Bëjmë një opresim Angelën. Këta vajtër Angela? Maqedonia. E tani do pyesni çfarë bëjmë para kameras, ndërsa po shikoni vlog. Do shikoni vlog, thjesht se sot do shikoni backstage nga videoklipi edhe nga festa e beqaris. Qërë nuk kam munduar t'i kap, ose janë në disa pjetës që jam pëshirë, unë do ja usjeroj qëtë vitës, kështu që do jem të thjeshtë t'i usjeroj disa nga skena. Ne vizjodhëm Genti Foto, është e kanë Instagram, është Genti. Zjodhëm ata si fotograf, sepse unë e kisha parë nga një vajzë tjetër, që kishtë bërë klipin e vetë, një vajzë
e një ore ime. Më pëlqevi shumë puna ti. Pyetëm edhe për çmimin, edhe kishte çmimin më ekonomik nga gjithë të tjerat që pyetëm, se pyeta shumë persona edhe në Elbasan, në Tiranë. Por ajo që desha të them është që kishte shumë pasion për punën që bente. Ajo ishte që neve na kënaqi, doli një punë shumë e bukur, do e shikoni kur do na dërgoj videoklipin që na ka dërguar akoma. Po doni të shikoni foto, të shkoni në Instagram të më bëni follow, se atje do shikoni foto nga Dasma që kemi bërë atë ditë. Po kishte shumë pasion edhe gjithkohë na thoshte jepi forca, do bëjmë super punë, shkon të këndej, shkon të ande, na i pëte ide, i pëlqen të ide që i thoshim neve dhe deshte ti kryon të sa më bukur. U lodhëm të për atë ditë, jemi nisur nga shpia në orë 11 mëngjesit, kemi mbaruar videoklipin në orën 9 gjysmë të darkës. Pa ngrën fare bukë, qunat, do me thënë Genti edhe Danieli që na bënte videot, nuk deshin të hanin fare bukë, të thjesht deshin të mbaron të puna, ishin ka që të fokusuar atje. Kur kalëm Maqedoni në Dogan, na kërkuan lëkum, sepse po martohemi. Do më të vajti Klajdi t'jap pashaportat e i tha, a ti po martohesh, ta në linë dë një lëkum. Dera, jetoj në një shpime e fantasma. E kalëm shumë bukur në Maqedoni i takuam... Gjema. Ishte një shqiptar Maqedonas. Hyvëm të skafja atit, se bërëm atje disa foto shumë të bukura. Na vinte muzikë populore, si do shikoni tani. Una jam gjithkohë veç duke kërcyer, do me thënë isha super lodhur, kishte 20 grad jashtë, dhe unë isha gjithkohë opa, që na vinte muzikë, u knaqëm, me bënim edhe neve fotot e videot akoma me më shumë qef. Dhe ju le dhe një video në të cilën po kalon një si tipa një pak me madhe, edhe në shofëm njerëzit edhe neve po kërcejme dhe po i përshëndesim e në përshëndetan të gjithë. Kur banim videoklipin, gjithë njerëzit që kalonin, i binin Boris, në përshëndesnin, në thoshin me trashgime. Undalua në mes të rrugës një turist nga Polonia, edhe erdi brenda në një arë që kishë mërë ne dhe në kërkoj të bëjmë foto, bërëm foto normalisht. E kur vajtëm në Maqedoni një grua rinte nga mbrapa si kur neve nuk e kuptoni, me në bënte video, po këshu gjasme si me marifet. Që neve po e kuptonim që nga bënd të vide edhe ja bërëm këshu. Një kamion që për në shikon të neve ishte të nga, për në shikon të neve vajti i ra një gjeje, nuk e di si quen, një gjeje që kishtë... Trotuarit, nuk e di. Edhe dëgjuam një bum, kthejmë, i shofëm ty, që ka ndohë. Po u knaqëm edhe këto skenat në i bërën akoma me të kanëshme atë ditë. Që thash ishte mezi vapës, plasja Klajdi ishte me kostumun, me fustan, me kapi. Rrihte, nuk rrihte, tani nuk e di, po ishim bërë të lef. Erdhen me neve edhe kushurin, motra ime edhe u bakoma më shumë galat, u knaqëm. Pastaj kur kaluam që do një vajtëm veçun me Klajdi, në ata në prisnin edhe u lovën te, për duke në pritur që vornuam një 5 orë të mirën në Maqedoni. Kur u kësem nga Maqedonia, vajtëm prap në Drilon eve, edhe në Drilon. Po binte djeli në atë moment, do ju le tani një fotografi, po binte djeli në atë moment edhe bërëm foto aty të liqeni edhe erdhen edhe ca mjelma, që nuk i dham neve buk ose diçka, thjesht momenti që po bërëm foto, erdhen 3 mjelma, ose gjë e bukur që ishtë. Pastaj vajtëm në Drilon edhe bërëm ca foto brandat ato, qërë quen ato, varkat, bërëm ca foto. Me më të fotët të varkat. Që atje ishim cop, atje ishim vërtet nuk po kuptonin. Me Klajdi thoshte fotografi, thoshte Genti, shife Angelën, Klajdi ishte... I thoshte shife Angelën, Klajdi e shifte pare. Nuk kuptonin më ma zjen. Ha, edhe në qikësja ka luat sot. Knaqëm.
U knaqëm! Edhe u lodhëm tepër. Edhe do e bëje prapë ti. Po, normal. Unë thashë nuk do e bëj, aty pse erdhe? Do e bëj. Po kur nuk do e bëj? Atëherë po thot live këtu te kanali im që Flajdi do e bëj prapë, kështu që bëni subscribe. Pritë një. Kështu që bëni subscribe. Prit. Edhe porosisim suflaqe, tani se jemi mrejkë. Tani duam suflaqe. Fundi! Me qaj doni, me mish pule apo? Me mish pule, me mish pule, ja të shtrejta thot një kushuriri. Një kushuriri në qesha të thot qanë shumë të shtrejta me mish pule. Edhe është natë, akoma ma e bukur. Edhe është edhe natë shumë e bukur. Super. Ato foto që bërë atime, ato është video, ja, da të regujon. Super wow. Po, pasaj, Angela? Pasaj, super wow, edhe wow. Më kalem pa fjallë Gendi. Bravo, Gendi, të dyve, bravo, jo veç njerit. Të duar shtë ndrushot. Nuk kuptoni masja, jemi këther në Tira në orën 1 të darkës, 2 të darkës mbase. Edhe ditën tjetër erdi një shoqja ime në mëngjes, në orën 7 mëngjesit, kështu që kemi fjetur shumë pak. Edhe diku këtu desha t'ju them që mua më erdhën shoqet nga Greqia, 4 shoqe, më erdhi edhe një shoqe nga Italia. Edhe Klajdi t'i erdhi një shoku i vet nga Italia. Edhe kaluam shumë bukur, shoqet e mia kur erdhën, më kanë humbur ato video, që bëra video momentin që erdhën, por nuk e di çfarë ndodhi, nuk e kam më, nuk e gjej dot. E zbritëm nga aeroporti, kishim veshur të treja një bluzë që shkruanin Bachelorette Party, Drinking Team, dhe jo le fotografi që partën e kam fotografi. Unë isha gjithkon me një si tip korona në kokë, thosha jam nusja, bej qërë të dua, vajta në aeroporti mora ma të koronën, gjithë ditën e linja ma të koronën, edhe kur bërëm festën e beqarisë dhe dole ma të koronën, dhe isha ta jetoj, këshu ta përjetoj fort. Edhe ditën që erdhën shoqet e mija ishte, do me them, një natë para dasmës, erdhën, u shlodhëm pak, porositëm pizza në shpi, super fest beqarie, porositëm hangrëm pizza, Klajdi hangrëm me shokur në vetë në Elbasan, pas ta erdhe dhe Klajdi me ca kushurin në Tiran, edhe dolem në qender, po ishte dita e Bajramit. I plus ishte edhe djel, nuk ishte kam robi, vajtëm në blok, vajtëm të dada. Who's your dada, si më thoshte edhe Gjorgjina, më thoshte who's your dada, kur ishim atje. E, nuk isha vajtur dhe një, po më pëlqevi shumë si vend, ishte i lezeqëm për fotografi, për video. Team bright, far bright team. Ku ishe, ma? Ishe këtë fredës? Tu, ja, po ikëm të festa e beqaris. Uhu! Ejde, iku! Iku! E parmisë që apesho, kërë në të fash? Shumë foto edhe video në këtë moment që të shikoni paka shumë. Nuk bërëm diçka wow, t'ju them të vërtetën, thjesht të shmalla me shoqerin time. Dole edhe unë edhe Klajdi se kuptohet bashk, nuk është që bërëm Klajdi të një vend, unë të një vend tjetër. Se si të zogut, qafën pastaj, si të zogut, që këta nuk jam qeloze. Ditën tjetër ishte dita e dasmës. Edhe ditën tjetër që ishte dita e dasmës, dhe u shifni të video radhës, se dhe ja them gjitha të video radhës. Kështu që durimet e një javë. Edhe neve dhe shifemi si gjithmonë të video radhës.